Gjykata e posaçme ka rrëzuar për herë të dytë kërkesën e Ilir Metës, kreut të Partisë së Lirisë, për zëvendësimin e masës së sigurisë arrest me burg. Avokati i tij, Kujtim Çakrani, ka deklaruar për mediat se Meta nuk mund të lërë garanci pasurore për lirimin nga qelia, duke argumentuar se nuk disponon pasuri. Me gjithë problematikat që ka shfaqur vitin e kaluar dhe menduam që ta niste vitin mbar duke i dhënë një të drejtë procedurale ligjore që Presidenti i Republikës të vazhdonte hetimin ose dhe gjykimin në një mas tjetër sigurimi që ne alam në dëshirën e gjykatës. Zoti Meta nuk mund të lërë garanci pasurore sepse nuk ka pasuri. Unë kam qenë disponibël që t'i lija nga pronat e mia zotit Meta dhe do t'ja lë me shumë kënaqësi që Presidenti i Republikës i vendit tim, dhe mos harroni, ish një nga presidentët më dinjitos që ka pasur kjo Republikë në 35 vite për mos në 45 vite. Organi i procedurës sot nuk dha asnjë shpjegim gjykatës dhe nuk kishte asnjë bazë ligjore pra ta arsyetonte pse duhet rrëzuar kërkesa. Thjesht qëndron fakti që po të qëndroj jashtë do rikryej veprën penale për cilën ai akuzohet. Çakrani ka akuzuar gjykatën për mungesë arsyetimi, duke theksuar se nuk dha asnjë shpjegim ligjor sepse Meta duhet vazhdoj të qëndrojë në burg. Nga ana tjetër, Spake akuzon Metën për 3 vepra penale: korrupsion pasiv, pastrim parash dhe fshehje e pasurisë. Dosja e tij u dërgua për gjykim në fund të muajit gusht dhe përfshin hetim për aferën QSD-a, lobim të LSI-s në Shtetet e Bashkuara dhe hetim pasuror të kryetarit të partisë. Në të njëjtën po përballet edhe ish-bashkëshortja e Metës, Monika Kuremadi, ndërsa procedura ligjore vijon të jetë në fokus të mediave dhe opinionit publik. Refuzimi i gjykatës për të ndryshuar masën e sigurisë konfirmon vijimin e procesit penal ndaj Metës dhe forcon vendosmërinë e Spakut për të ndjekur ligjin për këtë çështje.